Mimë në gjithë si Shqipuës të ndërruar, jeni me edicionin e lajmeve të horës të, të këtu në radi televizionin publik të Kosovës. Protestu e sitë në shkup kanë hedhur mjetë piroteknike dhe gjësendit të forta, duke të ju e të ndërtesës e Ministrisë e Punët e Jashtme në ditën e 4 të protestave kunder propozimit francezë. Si rjedhoj, dy protestuës janë arestuar protesta e cila ka filluar para objektit të qeveris, ka vazhduar më pas të kë Ministria Purnë dhe Ashtë me ku protestuësit kanë hedhur mjetët piroteknike dhe gjësendet e forta, duke për të jyrë gjamat e përparëmë të Ministrisë. Kosova është dhe vendi cili ka kontribuar gjithmon për pace e stabilitet në rajon. Kështu e dhe gleruar, prezidentja vendit në forumin strategjik të bledit në Sloveni. Për Balkanin e hapur, Osmani thanë se Kosova nuk është fëtuar si shteti barabartë, Tutje Osmani thanë se pas agresionit në Ukrajin ka interes të rusis që të zhvendos dhe mendje në disa vende dhe si që thanë jo, Serbia është duke u këtyrë nga Moska dhe për mundohet të hecë në dy rrug të cilat janë ljarg njëra tjetërës. Kryeministri Albin Kurti nga Atina ka thënë se zgjidhja për Balkanin përnimor është përfshirja në bashkimin evropian. Në të rezën vjetore të 26 që organizohet nga revista dhe ekonomist që umbajt në Greqi me temën Evropa juglindore a mund të ketë stabilitet dhe prosperitet në rajon në këtë panel, kur t'i lavdëroj të arriturat e prendimit në Kosovë, që ndali luftën si dhe vetë sukseset e Kosovës të një. A i shtoj se nuk duhet të ketë neutralitet në Evropë në këtë kohë kur në Ukrajin pëndodh agresion i paprovokuar. Gja qëndrimit në Greqi, kërë Ministri Kurti ka të kuar Ministri në janështëm të Greqis, Nikos Dendias, ndërsa biseduan për mundësit e thelimit të raporteve ndërme të dyja vendeve u potensua nevoja për liberalizim të vizave si proces tashmë i vonuar. Krye Ministri Kurti gërgoj përkranjën nga Greqia për integrimin e më të tjeshëm të Kosovës në organizata rajonale. Kurti bështu ka takuar dhe Ministrin e punët i ashtme të Qipros jones Kasulides në këtë takim, si pas komunikatës të Krye Ministris, Ministri Kasulides të kësoj që teksoj se Qiproja dëshiron të ashtoj komunikimin dhe bashkëpunimin me Kosovën, A i konfirmojnë bështetin e Qyprës për liberalizimin e vizave për qytetarët e Republikës e Kosovës. Vjola von Kramon ka ripërseritur nevojën për liberalizimin e menjërshum të vizave për Kosovën, pasi si pasaj ka kohë që është vënuar përbërësirë se Kosova i ka plësuar të gjitha kriteret. Para raportimit për Kosovë në seancën e Parlamentit Europian, për mes një postimi në rjetin social Twitter, Kramon tha se të gjithë qytetarë e Kosovës meritojnë të jetojnë në një vend që gëzën respekt të plotë në dërë dhe perspektiv të qartë integruese evropiane. Një delegacion i lartë Amerikani korporatës së sfidave të mje vjeqarit nisi në Kosovë diskutimet rrët dizajnimit të projektit të kapaciteteve akumuluese të energjiz. Rrët programit kompakt ka reaguar dhe ambasada shvave në Kosovë, duke i qua i të projekt të hap të rëndësishëm drejtëritjes ekonomike më të qëndrueshme dhe gjithë përfshirëse për Kosovën. Kuvendi Kosovës sot do të vazhdoj seansën plenare, në të cilën pritë të shqyrtohen pikate pa përfunduar nga seansat plenare të kaluara. Gjëtë seansës pritë të shqyrtohet ndër të tjera mocioni për shkarkimin e bordit të zyrës së regulatorit e energjis, si dhe votimin e lezim të dyti për e kjigjit për deklarimin prej ardhjen dhe kontrolin e pasuris dhe të dhuratave. Në Prishtin ka njësur punimet forumi ekonomikë Gjermano-Kosovari, cili do të matë dheri me datën 7 korek. Në këto forum në marim pjesë 50 kompani Gjermane të cilat do të shojnë potencialin e Kosovës për investime. Në apjet të këti forumi, Krye Ministri Albin Kurti tanë se Kosova afro mundësitë të mira për investimet të huaja, dhe i sa përmëndi kushte që janë kryuar përshka këtë qeverisjes drejtuar nga i, ndërsa përfatsuesja si delegacionit Gjerman të investitorëve Anja Kuring, dhe se janë të interesuar për të parë potencialin që ofronë Kosovë për investime, sidomos në fushën e turismit. Të nërruar shqipu e skash për këtë edicion të lamin dhe për këto dhe informacionën më të treja, du të takohemi sigurisht në edicionin e radhës. Miru papshim!